Marrëdhëniet pra. Do me thënë keni pas familjare, po edhe nuk keni dalë hiç. Se s'po kuptoj mo zemër, Kemi dalë edhe. O, Limi, çaj, unë po flas vetëm në aspektin e publikut të gjerë televiziv. Po qa pune ke ti me atë publik, ma zemër? Ti, qa pune ke po ti? Po nuk po e them për mendjemadhësi. Po të lutem shumë tani se po na bën. Është nga ana ime dhe nga ana e tyre. Ti nuk. Po, okej. Kaq. Okej, se s'du të tregohem ofensiv. Nuk du të tregohem shumë ofensiv. Po s'e di pse duhet merret kaq e madhe. Nuk du të tregohem shumë ofensiv, po nuk të kuptoj hiç. Thjesht të dy palët. Thjesht shumë Tashi veç se me t'i tregu ty kur dalim nga këtu se kush kanë qenë emrat e personave që ta kuptosh realisht muhabetin që po bëj. Po zemra këta pas kanë flejt me ty, edhe s'pas kanë bo mo asnjë me ty, ti po ofendon veten me këtë lloj. Gabim je. Ore ti po ofendon veten. Gabim je. Edhe ata që ti mendon se kush do që të jenë ata unë i njoh. Gabim je. Këtë ta garantoj me 1 miliard firma. Gabim je. Kush do që të jenë ata unë i njoh. Mund t'i njohësh. Çfarë më intereson mu këtë tema? Po ti pra po më thu mu, ti e merr për me, ti e mendon vetëm pa le kush je. Ti tani po hyn logjikën se pse unë kam qenë ashtu për këta 2 vite. Starti është për mu për çdo gjë. Publik më i gjerë, publik televiziv. Unë përfshirë edhe personat fjalë. Dhe unë nuk e thash se mu për mendjemadhësi. Thjesht rrjedha dhe arsyeja, jo për mendjemadhësi. Tu pa e tu bë gjërat. Dhe ty që ta kam përmend, që hera parë është që po m'ndodhte Okej, ty, edhe unë po të them që me mu nuk funksionojnë këto gjëra dhe jemi Po nuk e thash që komplet po funksionon. tipa ndryshëm. Nuk, Po, nuk përshtatemi apo thashë fare. të ty e ndryshova komplet këtë drejtim. Jo, se e jo, ndjeva. nuk ke ndryshuar si gjë. Ti më ke, ne kemi ardhur parë mram këtu, kur kemi ardhur të hanën, a, që se maj men tani, na ka bë koka lamsh, kur u eliminua dhe ti u zgjodhe kryefermere dhe më zgjodhe mu që ndajmë dhomën, kemi ardhur natën e parë këtu, kemi kërcy, kena pi verë edhe jemi puth. Apo jo? Është kështu, se ndoshta gabohem. Ma konfirmo. Vazhdo. Dhe pastaj, dje më the mu, jo po unë jemi puth live. Më the kështu. Dhe unë këtë gjë the nuk e bëj për asnjë njeriu tjetër. Nuk e kam bërë më para. Edhe unë po të them se nuk dua të të puth më. O, Limi, e kupton sensin asaj që të thash tani, ta thash arsyen? Jo, nuk kuptohemi Që fare. këtë drejtim evoluova pak dhe më, e vetmja gjë që më kishte ngel në raport me një njeri, E thyve Te ty tabun, ishte me ndryshimi një i parë. puthje. Këtë po më thua. Në aspektin e publikut të gjerë. Ishte ajo e vetmja tabu që mu kishte ngel që në momentin që u bëra fytyrë publike. Kaq po të them. Po Nuk zemra, them edhe as një për sekond. mendjemadhësi, Figura as për jote përgjithësi. publike Edhe e di që edhe ti njife shumë, atë sa e kemi kuptu. Nëse s'po du të flas. Po, unë nuk e kam, shiko, unë po të kisha hy me të paragjiku, që në fillim të herë nuk e për pas shanse për ta kriju fare as këtë lloj gjëje. Me Cilën që, gjë? me që do të hym thellë e thellë tematikave, tek ato se këtu jemi edhe në një Jo, televizion hyj, se nuk ka lidhje televizionit, kam Po, thënë, vetëm nga mendimet atje nga reale, vjeti, karakter. andej nga vjeti unë mund t'i kem kalu një 40 copë. Edhe çfarë Okej? lidhje ka? Po që po të shpjegoj, se më pa qenë puna për aq seriozitet, që po më përmend ti mu, unë do të kisha paragjiku që në fillim. Okej? Po unë nuk të kom paragjiku, unë të kom vlerësu dhe të kom Sa dhënë edhe po e ke mundësi keq kuptu që të muhabeti njihemi. brëm. Tani ti nuk po më thu asnjë gjë speciale dhe mu nuk ma ndjen fare. Apo kupto mi gotë? Po nuk di të Ja, pra, po shprehem ta për me them unë. fjalë speciale. Po mirë më jep vibe, më mundohu, krijoje një i diçka. Po mos më thuj Po mu tani ti, ti po befason o me këtë. zemra, unë të kom puth ty dhe Jo, kom bo se thash nami, këtë. tani unë duhet të kem, ku di gjë unë përgjegjësi ndaj teje. Nga gjitha Që aty- gjërat që kam thënë, Po. kjo është thjesht një gjë ekstra, nuk e thashë te kjo bazohet çdo gjë, ti këtë s'po e kupton. Jo, unë nuk du të kuptoj më tani. Thjesht nga disa tema që i kemi bisedu, kjo është thjesht një temë ekstra. Nuk e thashë kjo është Okej, pesha më e okej, madhe. Okej, më thuaj diçka. Më thuaj diçka të bukur. Çfarë më tha, po diçka bukur, kemi Po më thuaj diçka të keqe. Më thuaj diçka, thjesht ma Nuk e largo di, mendjen mo. nga këto mendime. Po pse a vetëm unë duhet më mundohem kështu në mënyrë mekanike apo duhet dish pak edhe ti me e kuptu pak njeriun? Ti Okej. po mendon se muhabeti që Ja, ta po ka të bë kuptoj mbrëm unë ty, ti je është pesh? shumë gocë e mirë. Jo, Ja, qa dalu, ja, se ha, pra. s'po më lën flas. Po Ti fol, nga pra. muhabeti mbrëm, Po. e pas ke marrë sikur ai është muhabeti më me pesh, por unë tregoj ty që Unë vetëm këtë gjë e kam bërë ndryshe për ty, ose kjo është arsyeja pse një nga gjërat më me peshë që ti ta kuptosh nga ana ime që unë ty të vlerësoj kaq shumë edhe të ndjej kaq shumë. Jo. E thash si një muhabet ekstra për një detaj nga jeta ime. Bravo. Më fal. Tani ne po bëjmë një këngë të fundit, është kënga ime, po vjen së dyti malli. Okej. Edhe orkestra besoj shpresoj të ketë sa do pak ndihmuar Po, po, shumë, shumë në faleminderit. shoqërimin e bisedës tuaj. Shumë faleminderit, ke ndjek ritmin e Shumë faleminderit, shpresoj Je shumë që ti nderuar e sqaroj gjërat që respektuar, keni me njëri patjetër. tjetrin. Shumë faleminderit. Pak pak në këtë këngë do doja që ta shijonit pa folur dhe ta këndonim bashkë, okay? More ti me Se nuk vete ma the mbrëm këtë muhabet, po ma thu sot, Copa dhe që të dha kësaj ishe zemre që janë thy I ke kriju mendime në kokë, i ke mbledh pa me e kuptu aspektin se si ti kam fol gjërat. Vetën e kam humbë nga ti e s'ka Çfarë je duke bërë zote se s'po të marr vesh? Asgjë gjë, po sqarohem me ty. Nuk është sqarim kjo. Kurse i ke keq kuptu muhabetet. Nuk është sqarim kjo. Ti mbledhësh gjithë gjërat keq kuptume dhe të më thush një ditë fundit. Nuk është sqarim kjo. Gjithë bashkë Apo ke zemre Edhe nuk më interesojnë më kamerat dhe asnjë gjë tjetër. Apo vjen Nuk më intereson më. Nuk e di çfarë je duke bërë sot. Apo vjen Asgjë gjë, po mundohem të sqarohemi bashkë. Fol për sytë Po edhe do të më sqaru edhe më thu që nuk kam interes. Po sepse më thua ca gjëra U që s'kan vrejt me vlerë. fjalën. Nuk kanë vlerë Ti për ke keq kuptu gjitha, edhe unë thjesht po ta sqaroj. Malli po më mbyt pa ty mu sot Atë shumë duhet flas unë që ta kuptosh me sytë e tuj. Atë shumë duhet flas. Vetën e kam humbë nga ti A the që je njeri që ta lexon edhe trurin dhe vibe-in edhe energjinë. Po, atë kom lexu. Asnjë gjë s'ke lexu. I ke keq kuptu gjitha, i ke mbledh keq kuptume, edhe i ke mbledh vetëm për një ditë. Nuk i ke mbledh. Mi trajtoj hap pas hapi, a the ti hap pas hapi. Ku është tu hap pas hapi nga ana jote? Me ma bo mu këtë gjë kështu në moment fundit, ditën e fundit. Nuk është dita e fundit. Këtë po ma le të kuptoj që është dita e fundit. Kjo, ta thash edhe një herë, kjo është një dark ku ne të flasim njëri me tjetrin shumë më thellë dhe të cilën ti akoma përsëri nuk po e bën. Tash unë çfarë të të them mi kot? Po asi nuk po thua asnjë gjë. Unë s'po them asgjë gjë, po mirë. Po i thu shumë sikur ka ardhë me disa mendime kokë që do i thush Po mirë, bam në qoftë bam bam. unë them diçka, edhe ma thjesht po i ndryshon thu bam bam mendimin. bam. Ma ndryshon, më Nuk po thuaj. më dëgjon. Falë se të ndërpres për Okej. disa dhe njerë, besoj unë dhe këtu gjithsesi në rast se keni nevojë për një këngë Jo, tjetër, s'ka gjë, ju të dy mund të Jo, vazhdoni. shumë faleminderit. ne do vazhdojmë Shumë, në rast shumë se Agaj na faleminderit. komunikon një një Patjetër. këtë lajm domethënë. Por megjithatë unë jam aty në rast se ju duhet një këngë ekstra. Jo, ti edhe Kesi mund të vazhdoni. Vazhdoni. Bëja kërkesën Agajt edhe ne me shumë Të mirësi. lutem shumë vazhdoni, në rast se ka ndonjë gjë për t'u penalizu, penalizohem unë dhe jo ju. Të lutem vazhdoni. jo. Përgjegjësitë i mbaj unë. Me zonë presim të largohemi, po nuk po na kthejnë përgjigje. Ë, Të lutem shumë përgjegjësitë gjitha i mbaj unë, dënimet gjitha kam për t'i mbajtur unë edhe thash Jo, para derisa kamerave. t'na vijë një komunikim. Më falni se u ndërprem. E kërkoj thash para kamerave, të lutem, Kesi edhe Aduel, kuptojeni pak situatën, gjitha përgjegjësitë i mbaj E, unë. unë të kuptoj E them shumë para mirë, po. kamerave dhe e vulos para kamerave, gjitha përgjegjësitë i mbaj unë. Okej. Vetëm të lutem, shkoni të dy. Okej. Shkoni të dy se gjitha përgjegjësitë i mbaj unë, shkoni. Ju lutem shkoni të dy. Aduel Kesi. Të lutem, o Alba, Ora kjo është mua, E thash para kamerave që gjitha përgjegjësitë Po i ky mbaj është unë urdhri. dhe është Është urdhri konfirmim Agajt. nga ana Mund të ime. Alba, rrezikoj. ashtu është sa bukur duken Nuk janë dy. rrezikoni. Shumë bukur. Hajde kesu në më në më poshtë. Kërkojmë ndjes, por nuk e nuk ta kështu. Agaj. Nëse Agaj na thot ikim, Aduel Kesi të lutem. Okej. Më falni se u ndërpreva, ha. Na do ju duhet diçka më hëngër pra? Po marri cigare. Okej. Aduel Kesi të lutem largohuni se Ë, duhet unë i kam të flasësh gjitha me përgjegjësitë. Shkoni flisni te Pleskevica e Arenës, jo nuk mundem. që s'duhet largohem. Shkoni edhe një herë thoni që Alba po thotë i mbajë gjithë përgjegjësitë, pranojnë apo nuk pranojnë, vetëm kaq pyeteni. Shkoni edhe një herë pyeti Alba po thotë që do i mbajë gjithë përgjegjësitë, pranon apo s'pranon, që juve. të largoheni dhe unë i Po bëj jo, gjithë jo, s'ka nevojë se këtu ka, këtu po na njekin gjithë dhe Po këtu ka flas autoparlanta. për koneksionin që kemi momental dhe dhe jemi Po, vetëm me patjetër, fermerët, në sy nuk jemi me gjithëve do publikun. Sepse këto gjëra janë bërë në sy të gjithëve dhe ku Të është çakmaku? lutem, Kisha një Aduel, çakmak këtu. Aduel, Aduel, E ka më marrë dëgjoj Big vetëm një herë. Basta, apo jo. Aduel, të lutem dëgjoj Alba, vetëm një herë. ti je për syt Shko ballit, për syt te ballit. Plevica te Arena. Nuk e ke idenë sa e Thuaj lodhën. fjalët e mia. Alba, të lutem. Që Alba do me i marrë gjitha përgjegjësitë doja- në rast se largoheni, pranohet apo s'pranohet, një tek pull pyetje bëj asnjë gjë më shumë. Rast se se pranojnë hajde ni prap. Okej. Plevica Arenës është atje. Aga, të lutem, në rast se po, në rast se jo. Aduel, Aduel të lutem. Po, Aduel, mund të ikim, apo nuk mund të ikim. Aduel të lutem. Pres një përgjigje të lutem dhe pastaj flas. Aduel të lutem, vazhdoni te Plevica Arenës shko pyete, Kesi do rrije këtu ndërkohë që shkon te Plevica Arenës. O Alba, jam 110 kg, mo Alba, të qatë Aduel të lutem, Aduel të lutem, besoj se e kupton gjendjen. Të lutem vetëm shko një pyetje bëj. Po. Okej. Aduel të lutem. Ka të Aduel të lutem vetëm një pyetje bëj. Okej, vazhdoj punën, Alba, unë jam i pagum sot për me bë muzikë. Të Po unë ula me lutem, pushu pak. Aduel, Erdhi zarfi, lutem. mos ke merak. Aduel të lutem shko bëj një pyetje. Tani erdhi mo Alba, ja erdhi zarfi. Po, ço. Ço. Ço kis. Se ta lexoj zarfin. Fermer, darka në shtëpinë e njëshit, për krye fermerën dhe të ftuarin e saj ka mbaruar. Anduel, Big Basta dhe Kesi, urime. Ivja doli të realizoni sfidën e dhënë nga Agai me sukses. Nga ky moment, ju keni drejt të hyni në shtëpi dhe të vijoni bashkëtesën normale me fermerët e tjerë. Hajde. Bravo. Ne mund të Ne ikim. shpresojmë, Alba, ju kërkojmë qetësohu. ndjesë, që unë të prem. Këto makarona ti marrim. O, Lutem, më ndihmo pak. Po, s'unë jemi zonë. Fitore! Fi... Hajde. Mos e merr këto. I do. Ah, okay. Me ha, si.